politike që e tekalon parlamentin, Komisioni Reformës Zgjedhore. Tani si subjekt politik është çi duhet partia që ka vulën? Çi duhet burrit Gruas Ramës se këtë zgjedh opozita për përfaqësues të vet. Çu pun ka ai të flasin këtë mes? Që këtu kuptojmë se çfarë çmendurie po përjeton vendi jon. S'ka asnjë punë me këtë diskutim. Ç'është kjo qeveri që ndërhyn në të drejtat kushtetuese të opozitës? Ato janë çështje në dorë të opozitës. Pra, këtu hoqen e drejta e komisioneve hetimore. Këtu i hiqet e drejta opozitës të vendosi përfaqësuesin e vet në komisionet e caktuara siç është komisioni për zgjedhjet. Këtu i hiqet e drejta opozitës të caktoj grupin e vet parlamentar apo kryetarin e grupit parlamentar. Në këtë kondita nuk ka më demokraci dhe nuk ka më parlamentarizëm. Atëherë është opozita, ajo e cila ka detyrën, dhe është e detyruar opozita të ndërmarrë hapa in extremis për të rikthyer vendin në shinat e demokracisë, për të patur parlament. Parlamenti duhet hedhi dritë për ligjet që kalon aty, duhet hedhi dritë mbi proceset politike që kalon, kurse qeveria ç'bën i fik dritat parlamentit. Do thonë, këtu jemi në absurditet. Po ç'është kjo qeveri që me një trond lapsit, me ca letra që ato deputet asdin se çfarë firmosin aty, po ja shtoka 27 deputet të opozitës. Pra që këtu qartazi parlamentarizmi ka vdekur. Dhe ne duhet të kuptojmë qartë që këtu ka një tendencë për ngritje në një diktaturë të mirëfillt, po ata cilët e presin që diktatura do të vinë me të njëjtat forma klasike kanë gabim. Diktaturat sot po kërkohen të rivendosen duke anashkaluar ligjet, duke shkelur ligjet, duke u zbukuruar pak me aksesore të demokracisë. Pra ta quajnë që ne kemi një parlament, kemi një opozit dhe kemi një qeveri. Po opozitën ta caktoj qeveria. Po ajo diktaturë është. Se s'mund të ketë një opozit që e caktojnë qeveria. Nuk mund vendosi qeveria për opozitën. Opozitën vendos opozita, për qeverin vendos qeveria. Pra në këtë kontekst, opozita është totalisht e justifikuar të ndërmarrë çfarë do lloj hapi. Po nuk ka diskutim që duhet të eskaloj aksioni opozitar, veç aksionit të deputetëve.